Përshëndetje, mirë se vini në video leksionin e radhës të faqes Youth Online Work, ku ne tashmë jemi të përqendruar tek instrumentet e programit grafik Photoshop. Shkojmë eksplorojmë tani Eraser Tool, që është goma, dhe zbulojmë funksionet që ka kjo në këtë rast. Pra klikojmë tek nën menuja e parë, tek Eraser Tool, dhe shohim efektin që ajo ka, pra nëse ne do të fshinim një vend caktuar. Në këtë moment po kthehemi mbrapsht, pra me Ctrl+Z, ose e heqim që këtu, dhe marrim një kampion tjetër për ta korrigjuar. Pra, le të themi, mund të marrim ngjyrën e lëkurës në të rast, dhe shkojmë për të korrigjuar këtë pjesën këtu. Nuk ne ka marrë këtë, sepse në fakt duhet të jetë në pjesën e dytë, dhe ne mund ta ndryshojmë këtu duke e çuar pra ngjyrën që duam në sektorin e dytë. Mjafton të klikojmë në këtë shigjetën këtu, e cila i ndron vendet. Pra, përqendrohemi këtu dhe me gomë paksa, gjithmonë duke patur parasysh që nuk jemi perfekt, sepse e bëjmë në një mënyrë demonstrative dhe nuk jemi ende në fazën që të përpunojmë mirë, thjesht po shpjegojmë funksionet kryesore. Pra, në këtë rast, neve mund të kemi duke përdorur gomën, pra kemi hequr një pjesë të fustanit, dhe në këtë rast le të themi kemi ndruar modelin këtij fustani, pra nga një fustan me rripa. Po heqim, dhe kjo natyrisht që mund të marrë nëpërmjet instrumenteve dhe instrumenteve të tjera, tamam ngjyrën e lëkurës me harmonizimin e ngjyrave që janë, por kjo është thjesht për të bërë një demonstrim që të jetë dhe i dukshëm. Ja, për shembull, mund të bëjmë dhe një ndërhyrje, domethënë këtu. Provojmë të bëjmë dhe stilistin pak, në mënyrë që të tregojmë se si mund të funksionojë instrumenti i gomës. Kthehemi sërish të mbrapsht, sepse gjithmonë është e rekomandueshme që mos të vazhdojmë sërish mbi gjurmët e asaj që kemi bërë, sepse nuk arrim dot të dallojmë siç duhet. Pra, vazhdojmë me funksion tjetër, me background eraser tool, pra me gomën, e cila në këtë moment ne po e përdorim duke na dhënë një sfond transparent. Pra, në vend të figurës këtu, neve kemi përftuar një sfond transparent. Pra, nëse ta vendosim të fotografi tashmë në një sfond tjetër, në një background tjetër, atëherë kjo pjesa këtu do të ishte e të dukshme. Thjesht sa për të ilustruar se çfarë mund të bëjë ky instrument. Sërish eliminojmë këto veprime që kemi ndërmarrë. Pastaj vazhdojmë me Magic Eraser Tool, e cila, siç ishte edhe shkopi magjik përpara, shkon dhe seleksionon atë pjesë, pra e bën të dukshme në këtë rast, por që mund të shtohet dhe një background tjetër, atë pjesë ku ne klikojmë, pra njeh ato ngjyrat e përafërta të pjesës të cilën ne po përpiqemi pra të modifikojmë. Kjo është një formë. Kemi parë dhe funksionet e gomës, e vazhdojmë tani me instrumentet e tjera.